13 dhjetor 1577, Britania Madhe, Sir Francis Drake filloi lundrimin e tij nga porti i Plymouth për të realizuar një tur rreth botës. 13 dhjetor 1642, eksploratori holandez Abel Jansson Tasman së bashku me ekipazhin e tij arriti në brigjet e Zelandës së Re. 13 dhjetor 1939, filloi betejë e River Plate, ajo u bë përplasja e parë e madhe detare luftës së dytë botërore. 13 dhjetor 1941, lufta e dytë botërore, Hungaria dhe Rumania i shpallën luftë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 13 dhjetor 1943, lufta e dytë botërore, 710 bombardues të Shteteve të Bashkuara, 8th Air Force, sulmuan qytetin e Kiel në Gjermani. 13 dhjetor 1951, Britania e Madhe, Margaret Thatcher u martua me Dennis Thatcher në Modesty City në Londër. 13 dhjetor 1972, dy astronautët e misionit Apollo 17, Eugene Cernan dhe Harrison Smith, filluan misionin e 6 të fundit të shekullit 20 me njerëz në hënë. 13 dhjetor 1996, diplomati ganez Kofi Annan u zgjodh në postin e sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara. 13 dhjetor 2002, Bashkimi Evropian deklaroi se Kipro, Republika Çeke, Estonia, Hungaria, Letonia, Lituania, Malta, Polonia, Slovakia dhe Slovenia do të bëhen anëtare të Bashkimit Evropian që nga 1 maj i vitit 2004. 13 dhjetor 2003, Irak u kap gjatë një aksioni në afërsi të shtëpisë së tij në Triki, ish presidenti iraken Saddam Hussein. 13 dhjetor 2004, ish diktatori Kilen, generali Augusto Pinocheti mori masën arrest shtëpie, i akuzuar për 9 rëmbime dhe zhdukje personi. 13 dhjetor 1953, Britania e Madhe, ka lindur në zonën e Londrës, komediani i njohur britanik Jim Davidson. 13 dhjetor 1984, Spanjë, ka lindur në qytetin e La Arena, futbolisti i Arsenalit dhe kombëtare spanjolle të futbollit Santi Cazorla.